Shqetësimet e ngritura gjatë fazës së konsultimit publik të ligjit detyruan socialistët të ndërhynin pak kohë më parë me 22 amendamente të projektit fillestar. Mes tyre dhe heqja e çdo dileme të ngritur mbi gjininë. Përfundimisht, edhe ky ligj do të vijojë të njohë ekzistencën vetëm të burrit dhe gruas. Megjithatë, për kufizimi ju nënshtrua një tjetër riformulim në Komisionin Parlamentar të Shëndetësisë. Por fokusi mbetet te përkufizimi klasik burr-grua, bazuar në kuptimin social tradicional. Gjinia nënkupton rolet e ndërtuara në kontekstin social, sjelljet, aktivitetet dhe atributet që një shoqëri e caktuar i konsideron të përshtatshme për burrat dhe gratë. Përtej ndryshimeve të propozuara nga socialistët, gjatë diskutimeve nen për nen u ndërhy për të bërë përkufizime më të qarta dhe të disa termave të tjera. Shumica riformuloi çështjen e përkatësisë së shumëfisht. Përkatësia e shumëfisht është ndërlidhja, kombinimi i gjinisë me karakteristika të ndryshme të parashikuara në legjislacionin në fuqi për mbrojtjen nga diskriminimi. Bëhet fjalë për rastet e diskriminimit për shkak të etnisë, prejardhjes, aftësive të kufizuara apo edhe moshës. Në të njëjtin nen, është shtuar edhe një përkufizim i ri për stereotipin gjinor, që lidhet me perceptimet e paracaktuara për rolet e burrave dhe grave në shoqëri. Janë ide të paracaktuara, sipas të cilave grave dhe burrave u caktohen në mënyrë arbitrare, cilësi dhe role të përcaktuara vetëm nga gjinia e tyre, të cilat kufizojnë mundësitë e zhvillimit të tyre në jetën publike dhe private. Projekt ligji, që ka qenë në qendër të debateve politike dhe shoqërore, u miratua me shumicë votash nga mazhoranca, ndërsa deputetët e opozitës bojkotuan mbledhjen, duke braktisur sallën pas mosmarrveshjeve për përfshirjen e tij në rendin e ditës.